sa keni arritur ta strukturoni ministrin tuaj? Se ju jini themeluzi dhe strukturusi kushtimisht i saj, për herë të parë krijohet në kuadrë të qeverisë, po, me ju. Po, thënë drejten, nuk kemi arritur edhe me tutje që ta përmbyllim procesin e ndërtimit e plot të Ministrisë Diasporës. Natyrisht, ndërtimi institucioneve kërkon kohë, sikur se edhe kërkon studim dhe analizë në mënyrë që të mos ketë ndonjë gabim në hapa. Me gjithatë, them që pothuajse në përgjithësi, kem ndërtuar tashmë gjithë infrastrukturën e nevojshme, edhe njerëzore dhe ligjore, dhe Ministria Diasporës po vepron me kapacitete pothuajse të plota në drejtim të realizimit të detyrimeve të saj ligjore dhe kushtetuese që i ka. A keni arritur gjatë kësaj periudhe të prekni të gjitha cepet e botës ku ka shqiptar? Në të vërtetë janë dy vende që nuk kam arritur të preku dhe me tutje, jashtë Lindja e Largët dhe Australia. Për ndryshe, pothuajse gjitha pjesët e tjera ku jeton mërgata jonë gjatë këtyre dy vjetëve, parafërsisht dy vjetë të funksionimit Ministrisë Diasporës, kemi arritur që të vizitojmë pothuajse pjesën dërmuese të mërgatës tonë. Natyrisht ne duhet kemi parasysh që mërgata jonë është e shtrirë në gjitha anët e botës, numërikisht relativisht e madhe, pothuajse parafërsisht 1/3 e popullit Kosovës vazhdojnë të jetojë jashtë, e larguar nga Kosova në periudhat ndryshme kohore, dhe ne do të bëjmë gjithë që është në fuqi tona, në mundësi tona që të prekim sicilën pjesë të mërgatës tonë për të njohur me problemet edhe nevojat e tyre, por në veçanti për të krijuar lidhjet e drejtë për drejta në mes të mërgatës edhe shtetit Kosovës. Besoj shumë që në këtë kuadër do t'ja arrijmë. Unë po dua të shfrytëzoj edhe këtë emision që të falenderoj mërgatën tonë, jo vetëm për ato cilat i ka bërë gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë jetës e vetë të qëndrimit jashtë vendit, qoftë para, qoftë gjaftë dhe qoftë pas luftës, por po ashtu t'i falenderoj shumë për përkrahjen që unë dhe Ministria Diasporës kemi patur nga ta që nga momenti themelimit e deri tash, që për neve ashtë edhe një shtyc shumë i madhë në drejtim të veprimit tonë të matutjeshëm. Mërgata jonë bazë e fuqishme ekonomike e këti vendi për vitet të tëra. Zoti Minister, qeveria gjithmonë është barriera e parë ku kërkohet edhe goditet më shumëti. Ka sigurisht shumë shkrimi, shumë fjale, më intereson, Ministri, nëse dënë, a mundet? Po mundet. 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 Si? Dhe unë besoj që jo vetëm a dënë, po do duhej toj. Mendoj që shumë qka varet edhe nga Ministri drejt për drejt, përshka këse është përgjërësi kryesor një dikasteri ministror. Në këtë kuadër kam parasysh që pothuaj se shumica veprime varen drejt për drejt nga ministri. Unë jam i vetëdijshëm që qeveria kritikohet dhe duhet kritikohet, madje nuk guxon që të mbetet asnjë minutë i gjatë ditës që të mos ketë kritika ndaj qeverisë, ndaj institucioneve shtetërore në përgjithësi, me qëllimin që këto institucione të jenë shumë më të efektshme në drejtim të realizimit të detyrimeve tyre që i kanë. Natyrisht edhe si njerëz kemi nevojë që të kritikohemi, por mundësisht gjithni që kritikat përcillen edhe me alternativa se çfarë do duhet veprohet dhe cila rrugë mund të jetë më e mirë. Brenda pushtetit, po pushteti, zoti Minister, thot një fjalë, gjithsisht një filozof, përverton çdo njeri, ajo është diabolik, nuk ka pushtet të mirë të keqë, po ka instruktiv dhe destruktiv. Në vërtet, si është, apo çfarë është pushtetin Kosovë, pjesët cilit jeni edhe ju? Unë mendoj që edhe pushtetje dhe cilit do për institucion në Kosovë është produkti gjandis përgjithshme që në cilin kemi jetuar dhe jetojmë ne. Natyrisht, kër kemi parasysh rrugën të cilin e kemi kaluar, mendoj që me gjithatë në Kosovë është arritur që qeverisja tjetë në funksion të qytetarit, për ashtë sa mund tjetë. Unë nuk përjashtoj edhe raste kur ka pas ose mund të ketë veprime antiligjore, sepse me gjithatë këto egzistojnë edhe në vendet e tjera, por jam i bindur që është bërë ajo që mund të bëhet. Në anën tjetër, ne gjithë jemi të vetëdijshëm që ka mund të bëhet dhe duhet të bëhet më tepër, dhe po veprohet në këtë drejtim që të kemi një efikasitet më të madh të gjitha institucioneve në këtë radhë dhe të institucionit të qeverisë. Zoti Minister, në përplot intervista ju keni thënë shumë çka që e kemi dëgjuar dhe unë s'do doja që ta rekapitulojmë edhe një herë. Por, se cila vepër e jetës sonë prek një tel, i cili do të vibroj përjetësisht.
me cilën vepër do të krenoshit në punën tuaj deri më tani. Mendoj që ne xhallët nuk kemi asnjë arsye që të krenohemi me vepra të cilat i kemi bërë deri tash. Mendoj që shumë pak kemi vepruar në drejtim të asaj se çfarë do duhet veprohej. Ne duhet jemi mirënjohës gjithë atyre që në periudha të ndryshme kohore kanë dhënë shumë për këtë vend, edhe për këtë popull, kanë dhënë për lirinë e këtij populli. Secili prej nesh jemi përpjekur që t'japim një kontribut tonin në forma të ndryshme. Nëse mua më pyetni personalisht, unë mendoj që si individ nuk kam me çka mund të flasin këtë drejtim, për periudha që unë e vlerësoj matë të plot për mua, edhe cila, ose për cilën nuk ka asgjë në botë, cila do të mbante që ta shlyej, është veprimtaria cilën unë kam pas në këshillin për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit, një institucion në Kosovë cili që nga vitit 89 deri tash ka qenë dhe vazhdon të jetë ndër institucionet kryesore në Kosovë, në institucion të cilin kanë vepruar me qindra, me mira shqiptarët Kosovës, shqiptarët të cilet në periudat ndryshme kohore kanë dhenë gjithë shka nga veti atyre. Për mua, edhe besoj për shumë për i kolegëve të minë cilet kemi kaluar në atë pjesë, besoj që është pjesa me mire jetës që kemi pasë për kunder rëthanave që kanë mbretruar në atë kohë. Ta shi në asindhi para një dileme, sepse kryeministri kur mbaroj viti, u lavdua, rekapituloi gjithë ato suksese, gjithë ato punë, pjesa asaj qeverie jeni edhe ju, ndoshta kjo nga modestia, nuk duhet ju ngacmoj. Jo, mendoj naim që ka ne për çdo ditë ka veprime të mira në vend. Sikurse që edhe ka veprime të cilat ndoshta nuk na shohin aty ku ne kemi synuar dhe synojmë. Por secili prej nesh në kuën kur jemi angazhuar kemi patur një objektiv. Unë e thash arsyet pse. E besoj që çfarëdo që mund tjetë të ardhmja ime, qoftë në politikë, qoftë në forma tjera, nuk ka asgjë dhe nuk do të ketë asgjë në këtë botë cila do të mbante që ta shlyej atë pjesë të veprimtarisë brenda këshillit për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit, periudhë që cilën unë kam kaluar deri me 31 dhjetor të vitit 2007, ku kurën kam hyrë në jetën politike në Kosovë. Zoti Minister, a keni arritë mërgatës ti sugjeroni sakt, sepse llogarisim si një segment shumë të fuqishëm ekonomik për vendin, se neve jetojmë në një vend ku të gjithë vrapojnë për punë, ku të papunët më së shumti punojnë, ku të gjithë nxitojnë për në punë dhe askush nuk arrin me kohë, aty ku tetorshi bëhet 12 orësh, po vërtet edhe sa zgjat orari juaj. Sikurse shumë tjerëve besoj në të qenit pjesë e institucioneve nuk të lejon që të kesh një orar të sakt kohës, një mas të mirë. Zgjat prej mëngjesit, dikun prej rreth orës 8 deri në orën 23 ose deri në orën 12 të natës. Shumicën e rasteve në këtë kohë përpashtu edhe gjatë ditëve të vikendit. Ne kemi marrë përgjegjësi dhe po përpiqemi që këto përgjegjësi të realizojmë në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Bile ju si parti e vogël, goxha më shumë po luftoni se sa parti janë pushtet. Po, se cili prej nesh ka dhe objektiva, edhe përpiqet që ato objektiva dhe atë besim që ka pas qytetarit të arsyetoj me gjithë fuqinë dhe potencialin që ka. Po, kur më pyetet të mërgata edhe të puna jonë, ndështë tani prej vërejtjeve kryesore të mërgimtarve tonë ka të bëj me mungesën e kulturës të punës në Kosovë. Do të thotë ata neve në akuzojnë gjithve si tërsi që nuk e dojmë fort shumë punën, ne flasim shumë për punë, por që shumica prej nesh nuk e dojnë punën shumë. Zoti Ministër, ekziston një vend Ballkan i cili kufizohet me vetveten e tij. Dhe poeti ynë dikur tha, vaj vatani mjerë mileti, unë thëmë, po bashkimi ku na mbeti. Qëfar opinioni, qëfar mund të në thoni ju në këtë raport, qëfar vizioni kini ju personalisht dhe partia juaj? Është folë dhe flitet shumë natyrisht që gjithë rruga jonë që nga lidhja Prizrenit e Këndej ka qenë përpjeket për liri dhe bashkim. Edhe unë jam shumë i bindur që tash me pas krimit të shtetit e dytë shqiptarë në Ballkan, me që është Republika Kosovës, për cilën mendoj që ka qenë dhurata me madhe që është bërë kombit shqiptarë në 100 vjetorin e pavarësisë së shtetit shqiptarë, jo të kësoj Shqipërie që është sot, për të shtetit shqiptarë, është Republika Kosovës, mendoj që ne jemi në rrugë të mbarë për të realizuar, në praktikë idealin e rilindazve tonë, idealin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Neve të gjithë në kara që të ndëgjojmë shpeshere që bashkimi kombëtar është anër e shqiptarve, nuk është anër e shqiptarve.
është më tepër se ëndër, është ideal. Është mision i secilit prej